Nga po telefonon? Nga po Gotëshini. Ju jeni personi cili keni bërë një denoncim para 2 vitesh në emisionin Fiks Fare. Po. Në lidhje me një operacion? Po, që unë nuk e kam kryer akoma. Nga ajo ditë nuk më kanë shërbyer asnjë lloj mase. Doktorja hedh topin, e di që verria, qeveria thotë ti doktori, jo e ka shefi policisë, jo e ka drejtori. Të gjithë nuk më shërbej. Ti ke shëndetësia ku jam unë që drejtoj? Po e të policia, këtë drejtori, në dalje, masë nga po që do përvojtë të tje, që do përvojtë, e si do përvojtë, e ku gjurë, ti më thuj, dhe nuk kam këtë këtë histori. Në më shkru së dalë gjurë, dhe 1500 euro kam dhe. 1, 2, 3, 4 vene me vonë. E jam bidru me kam gjurë që do më. Ta kam të e si më shkru të me operacioni me përgjurë. Që të bëjë? Ne faktuam se ish doktori kërkon të rrëshfet që të bënde një operacion në këmbë. Nga 2019-a deri ditët e sotme, është bërë kjo operacion? Nuk është bërë, u planifikua në Tiranë mbas transmetimit tuaj, mas planifikimit në dorën me argument pandemisë, mas pandemisë më dërguan prapë në Tiranë, edhe nuk më ka dhe më shëbim, kërkoj doktorin, për ti të shnoj e mëjnë aty, doktorë nuk më thërret, në e dhe venë tjetër ata, që mos të kuptoha shëbjen doktori e në ditë, vajta ta kova para 2 ditë është me datë 18, më ka unë të kam bërë 5 epikriza, epikriza dhe tua i pa shefi policis në dyrë lartë sa nuk të qanë që dërrija dhe gjinë më ata dhe vetëm po që duke vdekur për më kërko mua, po dhe shë operacioni mos më kërko mama. Ky doktori për në letra për televizija. E njëta situasht akoma nuk është bërë asë një loj ndërhyrje. Doktori thot e di komanda, komanda thot e ka doktori, e hedhin të opi njëra tjetëri, se që lidi ka takimi me shefi, me drejtojnë atë punët i doktori, po të është bërë po thuash private, doktori vjen në burg me gjithë grua, farmacisti e ka një, të më thënë, shefin e kuzhinës e ka gozgjaje, tani janë të lidhë familjarisht, tani nuk e di ku qëllon kjo punë.